Erdhi momenti për cilë një libër për urgjensat mjekësore. Ky është një libër të cilin mund të ledzoj kur shdo, është një libër për studentet e mjekësis, është një libër të cilin ata cilët punojnë në urgjensë duhet të ledzojnë për të menagjuar mirë situatën e një urgjense? Unë jam përpjekur shumë që të gjitha këto kategori që ju përmendët t'i kisha si lexues, pra duke filluar që nga studenti i mjekësisë tek mjeku i ri i cili kur shkon në ato korridoret e spitalit përballet me urgjencat nga më të larmishme dhe ka pasigurinë e natyrshme mund ta quaj të qëndrit akoma pa eksperiencë, por patjetër edhe për një lexues, një pacient i cili shumë shpesh e ka paniku, frika që ato simptoma që kanë mund të jenë diçka shumë e keqe, por ndonjëherë mund të jenë diçka shumë e thjeshtë. Që fillimisht e konceptova librin të kisha dy kapitull, një për pacientin, një për mjekun, por me kalimin ndër 5 vite që isha duke shkruar këtë libër, e kuptova që duhet i fuzionoja, pra t'i bëja bashkë të dy këto lexues dhe ka dalë mendoj një tekst që është shumë i kuptueshëm, por njëkohësisht jam përpjekur që jetë sa i strukturuar dhe profesional. Unë e kam parë librin tuaj, e kam shfletuar të jem korrekte, nuk di nëse e kam lexuar dhe kam kuptuar mirë sa duhet, sepse nuk i përkas kësaj fushë. Dhe kam parë që ka dhe shumë grafik, ka shumë fotografi. Pra, çdo informacion që ju keni transmetuar, e keni të shoqëruar dhe me fotografi të cilat e bëjnë ndoshta në mënyrë pak edhe më të thjeshtëzuar. Dhe në fund, nëse nuk gabohem, keni dhe një lloj liste të barnave, por jo emrat e tyre. Pra, emrat të cilat mund të shiten, por përbërësit kryesor. Pse keni vendosur ti përfshinin këtë mënyrë? Unë do thoja që veçoria e librit tim, edhe për unë e kam botuar fillimisht në gjermanisht. Pra, edhe për botkuptimin gjerman, literaturën gjermane është një risi që të ketë kaq shumë grafike dhe ilustrime nga ana me figura edhe me algoritma që quhen me diagrama. Për faktin e thjeshtë mendoj që këtë e thon dhe neuroshkencës, pra që ana vizive ndihmon memorizimin e informacionit shumë herë më thjesht. Nëse japim tekste pafund që lexohen si roman, aty mbetet vetëm një fjalim mbetet në mendje. Dhe si rëdhim, edhe kur bëhet fjalë tek urgjenca, një mjek i ri, do ose edhe një familjar kur lexon këtë libër për të ndihmuar prindin e vet kur është sëmurë ose gjyshin, do të di hapat, do të thonë kush është hapi i parë, çfarë duhet të bëjë në rast urgjence, të marr urgjencën, të jap, të kontrolloj shenjat vitale, të jap medikamente të urgjencës që i ka ai në një sirtar të veçantë që mjeku ja ka para përgatitur. Pra janë disa hapa të cilat unë në mënyrë vizive për çdo rast klinik, për çdo urgjencë të ndryshme, që nga infarkti i zemrës deri te insulti cerebral, te një dhimbje pashpjegueshme dhe papritmas barku, të gjitha këto janë urgjencat për ne, të cilat jo vetëm që shfaqen shumë shpesh, por kërkojnë pikërisht na që janë edhe më të shpeshta edhe një reagim, një refleks, pra një reagim shumë të shpejtë. Kështu që figura ndihmon lexuesin që me një shikim e di se çfarë janë, çfarë duhet që të bëjë. Cili është hapi i radhës?